Pas intervistës së këndshme të realizuar nga Aida me Asi Betushën, e cila u tregua mjaft humaniste gjatë kësaj periudhës pandemike të cilën normalisht ende vazhdojmë të përballemi. Neve do rikthehemi në studio ku do kem tani mysafir të tjerë për sot. Kam zotri Fisnik Shabanin, i cili është kryetari i Forumit Rinor Islam, kam zotri Hasan Baftiarin, i cili është drejtori i manifestimit Hijrit i cili u mbajt në sheshin Skënderbej në Shkup, dhe Besa Gjonin e cila është studente. Ju kam ftuar pikërisht pasi që me 30 shtator u mbajt edhe manifestimi Forumi Rinor Islam prashënoi 20 vjetorin e manifestimit të Hijrit të vitit të ri Islam 1442 në sheshin Skënderbeu, i cili e kishte edhe moton Në gjurmët e më të mirëve. Na flisni fillimisht, zotri Baftiari, ju fillimisht për këtë programin, projektin, si ju shkoi edhe rjedhoja e organizimit, sepse tani e thash pandemia, kemi masat, kemi protokollet të ndryshme. Mispari, faleminderit për ftesën. Ju lutem. Besoj që neve jemi shumë falendërues për Radio Televizionin e Maqedonisë, edicionin e Gjuhën Shqipe, e cila sa herë na ka përkrap plot 20 vite, do më thonë neve kemi qenë drejt për drejt në emisionin në programin e Gjuhës Shqipe. Hijreti, manifestimi hijreti, çmimi hijr për studentat më të mirë në Maqedoni, edhe shkollarët e mesëm, edhe personalitetit e vitit, do më thonë nuk është e panjohur më. Kupton? Çdo një student i cili ka objektiv, dëshiron me mri diçka, dëshiron me qenë dikush, Forumi nuk e haron nësa i ka mbri atje ku duhet me mbri, dhe çdo një student dëshiron ta ketë këtë çmim. Do më thënë, çmimi është bë një pikë që çdo një student moton ta merë, pra çdo një student i mirë. I mirë. Pa të shumë duke pas parasysh se përgatitjet për çdo vit janë të njëta, sfidat janë plosisht njëta, këtë vit u balafaqua me diçka ndryshe. Tjetër, po. Në fakt, pandemia, virusi COVID-19, do më thonë, i bënd vetën, edhe ligjet i kërkojnë që neve ti respektojmë, pa dyshim se ne i respektuam, dhe u detyruam që këtë vit të dalim në qiellë të hapur. Pa. Duke pas frikën fillim të kohës, të shiut, po, që mund të na befasonte, dhe është vjesh, do më thonë, nuk është befasi shiu, se është bukuria e kësaj stine, por kjo është sfida e parë, dhe pastaj neve fatkeqësisht si vjet e zvogluam numrin e studentëve. Neve ishim mësuar të shohim nga 27-30 studentë në skenë. Mm-hmm. Pra nga çdo një universitet, nga çdo një fakultet studenti më i mirë, këtë vit u detyruam që t'i paksojmë ata. Pra të shkojmë nga një universitet, një student vetëm. Pra në shteti studenti më i mirë në gjithë universitetin. Pa. Dhe kështu me plot përgjegjësi, domethënë e kemi kajmakun e studentave. Domethënë si vjet Hijri ka pas kajmakun e studentave, domethënë më të mirë nga më të mirët. Më thënë, jo të zgjedhësh më të mirë nga 20 studentë që janë me notë mesatare 9, po është nga 10 që të zgjedhën 5-10 që. Ke parasysh dhe... Edhe këto shqiptarë. Edhe shqiptarë dhe krenari, do më thëmë, për shqiptarët e Maqedonisë. Knaci e veçanë, përgatitja, pa të shqemi ka ato sfidat e vete, do më thëmë, aspektet teknike, skenari, financat që... Sa jeni të finansuar? Sa keni ndihmë edhe nga institucionet? Duke pas parasysh se biznesi shqiptar, do me thonë, këtë periud kohore ka kalu kriza. Mm-hmm. Por për sëri, do me thonë, donatorët e Forumit Rinor Islam nuk na i këthyjnë në shpinën edhe këtë ratë, do me thonë, ata në mbështetën. Edhe këtë ratë që une kisha një frikë se... Me... Po përvull në dhe qëllim të mirë, fa dishim. Do të në thonin se e dini se ku po kalojmë, e dini levizje, do me thonë, nuk ka pas, dhe është padyshim se ata duhet t'i mbajnë punëtor, duhet t'a mbajnë gjallë biznesin e tyre. Pa. Dhe për ta financuar një projekt që është mega projekt i madh, do të thonë është i vetmi 20 vite vet flasim. Pastaj është i vetmi i lloj të tillë në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni dhe Malzi. I vetmi. Do të thonë vetëm Maqedoni dekoron studentat më të mirë nga një organizatë. Edhe Shqipëria organizon pra nga një organizatë tjetër, jo qeveritare, rinore, po organizon vetëm me studenta që ai stipendon ajo. Kurse neve pa marr parasysh. Kurse neve kemi komplet një stil tjetër. Do të thonë neve kërkojmë, dërgojmë kërkesa tek dekanati, me ne dërgu studentin më të mirë. Pra, se shumica mendojnë se forumi bën për zgjedhjen. Forumi nuk e bën për zgjedhjen. Forumi thjesht e dekoron. Po. Për zgjedhjen e bën fakulteti, dekanati, pra dekanat, profesorët,
ka një këshill atje, një ekzekutiv që e bëjnë këtë punë, ata marrin kërkesat tona, ka një datë caktuar dhe na i dërgojnë studenta, na thjesht i dekorojnë. Pra, kjo është sfidë, kërkon përgjegjësi, domethënë, para së gjithë tash kërkon përgjegjësi, domethënë, s'ka këtu, t'japim këtij hapësi, këtij mos t'japim këtij. Sa aty nuk dekorohet vetëm studenti më i mirë. Në parasysh dekorohet shkencëtari i vitit. Po, do flasim pastaj edhe për këtë. Ja japish dikujt epitetin shkencëtari i vitit, domethënë është përgjegjësi e madhe. Normal, duhet të qëndroni prapa. Duhet një komision me akademik nga ana tjetër, të cilët e dinë se çfarë do të thotë shkencëtar, e dinë si ta peshojnë atë shkencëtarin, dhe pastaj nga ana tjetër e ki edhe hafizin më tri të vit, domethënë del një fëmijë i cili e ka mësuar Kur'anin në kohë rekord, domethënë përmendsh dhe është në moshë shumë të re. Ku ti thuj dikujt e din këtë Kur'anin përmendsh, domethënë nuk është loja ajo. Ke parasysh. Pra është ai emocioni i veçantë edhe neve edhe këtë nuk e harrojmë. E ke parasysh, domethënë neve kemi dekoru fëmijë 11 vjeçar që e ka ditë këtë Kur'anin përmendsh. Ki si vjet ishte 14 vjeçar, përsëri janë fëmijë, domethënë tani janë vegjël ata një vjersh e kanë problem ta. Edhe më nuk janë fut në shkollë të mesme, domethënë tani prisi ki i fundit, domethënë si vjet starton viti i parë në shkollë të mesme. Ke parasysh domethënë këta emocione që do t'ja krijosh publikut shqiptar në Maqedoninë e Veriut, pra duhet përgjegjësi. Duhet dëshirë për ta bërë një punë dhe një moto shumë e madhe që duhet çdo një aktivist i forumit ta ka në shpirtin e vet, domethënë thjesht për të arritur kënaqësinë e Zotit. Definitive. Nëse Zoti nuk është i kënaqur me punën të cilën e bën ti, atëherë ti thjesht i po në ritualin e gjimnastikës. Forumi Rinor Islam nuk ndalet gjithsesi. Na flisni zotri Baftiari përmendi se si vjet e keni zvoglu numrin e të dekoruarve për fëmijë studentëve, nxënësve, të cilët janë me kushte më të vështira. Vazhdoni ti ofroni ndihmë? Po, normalisht sfidat e pandemisë COVID-19 reflektojnë gjithandej, reflektojnë edhe të organizata jo. Por këtë vit Forumi Rinor Islam pati edhe 20 vjetorin e themelimit. Me 5 korrik të vitit 2000 është themeluar kjo organizatë, edhe që 20 vite vazhdon me të njëjtin funksionim në shërbim të studentëve, nxënësve edhe atyre që kanë nevojë për aspektin edukativ, mësimor apo diçka tjetër, çdo gjë që ne shohim të dobishme për mirësim dhe në progres të shoqërisë tonë. Edhe këtë vit ne kemi bërë disa reduktime për shkak të kushteve të cilat janë, por përsëri jemi pranë studentëve dhe nxënësve, kemi numër të caktuar të stipendioneve me të cilat do t'i përkrahim edhe këtë vit. Doja të pyes, keni edhe stipendione shtesë jashtë këtij projekti? Po. Me të cilat edhe ndihmoni studentët. Hiçi është një format i veçantë ndoshta që është me i thyrur Hasani të fletë për të, mirë po përveç lidhjeve që ne bëjmë në Hijret për me universitetet, duke i lidhë këta student që të vazhdojnë master apo diçka tjetër, për shkak kësaj, ne kemi edhe stipendione për nxënës të student në format të cilët japim jashta këti cikli. Normalisht kemi takime të shpeshta, po tani jemi të imponuar dhe më thënë timbajme edhe në formatin online, po ne nuk e kemi lënë këtë, kemi vazhduar edhe online të kemi kontakt me tri tanë, kemi degët tona, 6 degë, në Tetov, Shkup, Kumanov, Gostivar, Kërçov edhe Prilep. Edhe të gjitha funksionojnë në mënyrë lokale me aktivistët tanë të ri. Besa, kure more larmin se u përzgjodhe si studente e cila do dekorohesh, më thuaj se cili ishte emocioni parë, qëfar do të sot kjo dekorim për ty personalisht? Kjo dekorim dhe më thanë një zakonisht më sodhe emocione shumë, që nuk isha përjetu më parë, më herë dhe më thanë, gjitho herë kam pas suksesin e njëjtë dhe më thanë, mirë po nuk kam marrë në dekorim nga ndë një organizatë, e që somës kur do të gjova se nga forumi Rinor Islam, dhe qka më duk dhe qka madhështore, pasi që e kam njoft me që është një organizat të jetë me synimet larta, dhe më thanë që i përkra studentat më atë mirë. Në mjafton që gjdo vit e shofim se përkra i me shumë vjetra. Se dhe më thanë elitën e studentave, gjdo herë i përkra. Ke menduar ndo një herë se do jesh pjesë e këti manifestime i ka që të madhë? Jo, nuk e ka mendu, pasi që edhe mendoja që Universiteti i Ri Nën Tereza, dhe më thanë nuk është shumë i njohur për shoqërin normal, edhe ka shumë rase ku e nënvlerësojnë, së është universitiri, ka prapavi partijake, dhe do më thanë, qëto kështë që më ka taku, kërë më ka për ku studion, kërë kam thanë në Tereza, dhe qishë me habim kanë shiku, edhe
nuk ma kanë pranu, dhe më thanë, suksesin që ndoj se njohuria nuk ka të bëj... Po, s'ka të bëj me institucionin ku së dhja. Po, definitivisht. Si keni marrëdhëniet me universitetet dhe me shkollat për të përzgjedhur edhe nxënësit dhe studentët më të mirë? Nata, përmendi zotri Baftjari se edhe universitetet private edhe shtetërore juve kërkoni studentët më të mirë. Po, realisht, ndoshta... Ky 20 vjeçi është një sinonim për bashkëpunimin disa vjeçar që kemi me institucionet, edhe normalisht vit pas viti kjo është forcuar, edhe është zhvilluar. Mendoj se ndoshta kemi hasur në këtë habit tonën që e mirë presin këtë lloj aktiviteti, edhe vetë universitetet edhe vetë studentët. Ndoshta me zipresin atë kur afrohet, po, kemi edhe kërkesa para prake ndonjëherë, apo pyesin. Prandaj unë mendoj, edhe dua t'i falenderoj publikisht gjitha universitetet, të cilët bashkëpunojnë këto vite me ne, me gjitha si me ato private, po edhe ato me ato shtetërore, është një bashkëpunim shumë korekt, shumë i rregullt, ne dërgojmë formate formale, do më thënë, të cilat duhet vullosen, duhet të nënshkruhen nga dekanat, unë zjerim pak punë edhe atyre, sepse për zgjedhur një fakultet në zënsin më të mirë, nuk është se unë mund të zgjedh vetë, po duhet të mledhesh një komision, të analizosh gjithë studentët, të shohësh notat e tyre, dhe më i miri duhet dalë. Është një punë që duhet ta bëjnë vetë dekanatet, apo universitetet e tyre, kështu që mendoj se janë treguar shumë korekt, me timing, janë përgjigjur edhe këtë lloj bashkëpunimi, mendoj se kohët e fundit edhe më mirë e kam mirëpritur, sepse kam parë qoftë në Universitetin e Evropës Qytetërore, në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik, kanë bërë për studentët e tyre dhe lajme në formatet e tyre të rrjeteve sociale, dhe më thënë e kanë promovuar edhe këtë aktivitet që është mjaft e mirëseardhur për ne. Zotri Baftjari, përmendet edhe shkencëtarin e vitit. Ky çmim asnjë nuk mungon ca vite me radhë. Si bëhet përzgjedhja e shkencëtarit të vitit? Po dyshim se Forumi Rinor Islam njërë bën shpallje në rjetet sociale, në gazeta e kështu me radhë, dhe pastaj kërkon të paraqiten kandidatët. Dhe kuptohet se ata të cilët e ndin veten se janë shkencëtar kanë punë pas vete. Do të jetë doktor i shkencave, do të mos jetë më i masë 30 vjet dhe kështu me radhë. Domethënë se dikush ndoshta i ka 50 vjet dhe i ka mri këtë titull, na dekorojmë diçka që është më i ri. Po, normalisht për të motivu për më tutje. Është më i ri dhe i ka arrit kulmin, do më thonë, dhe kuptohet këtë punimet në gazetat, do më thonë, revistat shkencore, botërore, këtë punë të vetën, këtë libra. Do më thonë, nuk është një qmim, ko gjej vogël. Dhe pastaj kuptohet Forumi Rinor Islam, për sëri këtë nuk e banë. Do më thonë, se njërës me dojnë, se na i thamë shkencore, a këti si vjetë do e marë. Jo, Forumi Rinor Islam ka kriju një komision, nga profesor doktor të universiteteve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Pra profesor doktor Qufri Osmani, profesor doktor Afrim Osmani, është doktor Muhammed Murtezi, pra janë edhe disa tjerë, të cilët i marrin dhe i konsultojnë të gjitha të arritura, dhe pastaj ata vinë me një propozim, thonë si pas nesh, ky i plotëson kushtet. Ose si pas nesh, këta gjerit tani që janë paraqit, nuk i plotëson kushtet asë njëri. Ne shtojmë datën, e paraqitjes së kërkesës, domethënë që nëse neve si vjet e kemi pas deri me 7-18 shtator që të paraqiten kandidatët për ta marrë çmimin shkencëtar i vitit, domethënë nëse paraqit një numër shumë i vogël dhe ata nuk i plotësojnë kushtet, ne veshtojmë edhe disa ditë që të pa, ose nëse ndikush nuk ka ndëgjuar se neve nuk duhet të harrojmë se neve kemi shqiptar të ri, të cilët janë profesor me nam në universitetet e ndryshme botërore. Botërore, po. Do më thënë duke filluar nga Suedia, Austria, Gjermania, do janë me nam. Dhe tani, ai shkencëtari, ai që miret me shkencën, du t'jemi shumë sinqerë, nuk ka vakt më futa në rjetë social me këshirë, apo pas ka konkurs. A ka konkurs, as ka, definitivisht. Ata duhet me e gjithë, a kupton? Kolegët, njerëzit të cilët e njohin. Ta. Po, edhe këtë si vje që e dekuruam, ne kishim të propozuar. Dhe më thonë, është një djali që li e pësim në Austri, ishte. Po, në universitetin në Austri, do me thonë, është shkencëtar, ka punimet veta, do me thonë, dhe shumë sende tjera, i thamë letë konkuron, a i konkuroj. Po. E dërgoj edhe një video material, do me thonë, dhe e paraqitëm të komisioni dhe komisioni e përzgjodhi. Pra nuk është diçka e letë. Hafizin nuk e ndëgjojmë neve. Do me thonë, nuk ka komision Forumi Rinor Islam për ndëgjim të hivzit. Po. Pra shuji se komision du të me qenë Hafiza, pra, profesional, ata. Komisioni i cili e përzgjedh Hafizin që i ka kri hivzin, e zgjedh Komisioni Bashkisë Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut.
Pra ata zgjedhin Hafizin. Dhe pastaj neve shohim ose nga ta kërkoni emrin. Neve shohim nga mualimat, pra mualimat nga hoxhallarët, të cilët mirën me mësimin e fëmijëve për hifz, për mësim Kur'anit përmes. Shkupit e tova, Kumanova, do me thonë fshatrat, i njofim kush janë ato gjallarë, sa të janë me emër, edhe lajmërohim i të kata, a keni hafiz 3, e kemi një kur ka përfundu dhe na i dërgojnë diplomën edhe kredit dokumentat, me datën e lindjes, datën kur ka fillu hivzin, datën kur ka përfundu. Përsa kohë e ka? Edhe përsa, ne ka pas rast, kemi pas një hafiz të cili është aktivist i forumit të Rinon Islam. Dhe pa dyshim, tani une me plot përgjësia, thamë që në pa dyshim, une atë kam dashme e dekoru si hafiz i vitit. Pa. Edhe pse ai si vjet u dekoru si nxënës i më i mirë i shkollës së mesme gjimnazit Zef Lushmarku. Mm-hmm. Ishte edhe hafiz. Vetëm për 2-3 muaj hafizi që u dekoru ka qenë më i vogël. Më i vogël. Po. Do të thonë pa përjashtime. Nuk ka përjashtime, edhe pse atë kemi tonë, do të thonë baba i tij ka qenë themelusi i forumit Rinor Islam. Po ndoshta edhe këto. Po kurse, do të thonë tek neve nuk ka të japim përparësi dikujt tjetër. Pa më parasysh a bëhet direkt për mua, për vllahun, për motrën, për fëmijët e mi, do të thonë, do të jepet përparësi atij që e meriton. Dhe sipas rregullave që kemi vendosur do t'i respektojmë, pra sinqeriteti ka bërë që neve të jemi 20 vite në skenë. Do të thotë edhe kjo që keni qenë aq strikt në rregulla dhe keni mbijetuar që 20 vite jeni. Padyshim, sinqeriteti ka bërë që neve të jemi 20 vite në skenë dhe jo vetëm 20 vite me emër. Thjesht forumi Rinor Islam, jo 20 vite aktivitet, 20 vite punë. Keni 20 vite bashkëpunim. Në shtete tjera shqiptare, Shqipëria, Kosova, Mali, Izi, ti bashkoni forcat edhe të mbani një kështu eveniment po për të gjitha shtetet. Zonja Xhanan, duhet jemi shumë sinqert. Nëse neve e nxjerrim, por shem në këtë aspekt mund të fitojmë vetëm hafizin e vitit. Të jemi shumë sinqert. Do të thonë, për arsye se shkencëtarët i ka Shqipëria. Do të thonë duke filluar. Do të thotë studentët e kemi ne. Po diçka kemi ne, po diçka kanë edhe ata. Okej, të gjithë të dekorojnë. Pse jo të bëhet në një ndoshta, ndoshta i matin fuqit, a kupton? Do të jemi të sinqertë me vetvete, nuk kemi takat. Po ndoshta zotri Baftiari, ajo do të ishte studentë që vitin e ardhshëm ta të fitojnë diçka më shumë. Se e përmendëm fillim ajo ka që nuk dyshojmë që na që vitin e ardhshëm mund të mëso është punë një notë atë për punë për shembull një presje shumë e vogël, për parasysh. Unë kam ndjek njëre garat botërore të hivzit, mm-hmm. është punë me gjys pike ka fitu, do me thonë kampioni botërorë, po. Me gjys pike, jo dhe një rezultat, një diferencë shumë e madhe. Unë në kretë këse jemi të vetëdishëm, duhet është një thënje urtë arabe, thotë Allahu lëshon më shirë të kënjeri ju i cili e din pozicën e vetë. Do me thonë, na e din fuqin tonë. Ta një të marim të organizojmë edhe me kretë universitetet të cilit i posidon Shqipëria. Edhe Kosova, të cilët nuk janë në numër të vogël. Ndoshta ashtu do hapni rrugë që edhe të ketë. O, unë këtë drejtim doja ndoshta të nënvizoj diçka që do ta kisha lënë ndoshta për mandatin e ardhshëm në forumin e Rinor Islam. Unë për vete para pëlqej çështjen e sidave, edhe në qoftë këtë aktivitet, po edhe shumë opsione tjera, i kemi parë si mundësi për bashkëpunim. Ne kemi bashkëpunëtorët tanë organizatat që veprojnë ndoshta veprimtari të ngjashme në Shqipëri, në Kosovë, në Maltezi. Edhe unë kisha dashur të shohim, nuk do të quaja ndoshta si sfidë se a do të jemi ne më të mirët apo jo. Mirë po edhe ato mund të bëjnë veprimtari apo manifestime të ngjashme, edhe në fund të bashkojmë këto kapacitete, sepse në të ardhme një universitet i Shqipërisë mund të jap një bursë për më të mirin në Maqedoni dhe kjo është një dobi për ne, sepse që i thonë ndryshimi eksperiencave, exchange-i studentëve, kështu me radhë, kjo është për të mirën e vendin tonë. Edhe unë kisha pas dëshirë të shoh lëvizje të tilla që shpresoj ndoshta në të ardhmen do të ketë një pikë synim për ne. Juve ndihmoni edhe sportistët e rinj. Po, përdyshim. Po. Edhe ajo është një motiv për të rritë. Do të thonë, jo çdo njeri mundet në shkollim të bëhet më i miri. Po. Dikush ka aftësi dikun tjetër. Po. Pastaj Maqedonia është e njohur në këtë sferë. Do të thonë neve shumë herët që nga ish Jugoslavia, do të thonë. Neve kemi qenë ata të cilët kemi mëri pjedestalit. Po. Do të thonë me sportistët qoftë me mundjen, qoftë me boksin ose me sportet tjera, do të thonë kemi qenë lart. Po. Dhe jemi mësuar të shohim diçka shumë të madhe. Do të thonë jemi mësuar të shohim medalje të prekim, medalje të mëdha.
tani kemi bukuri dhe më të mëdha, domethënë, ndoshta neve në mundje ishim më të mirët në karate, ishim më të mirët në boks, ishim të mirë shumë. Po. Por nuk ishim në futboll. Je parasysh. Tani edhe në futboll si vjet kishim një diçka të re, domethënë se me Enis Bardhin dolëm se edhe një sportist në futboll kemi një sportist shumë të mirë nga Maqedonia që po lën gjurmë shumë të fuqishme, domethënë në ekipin e të cilën ai duan dhe kështu me radhë. Domethënë në vitin kaluar dekoruam edhe Besirin, i cili ishte kampion evropian, por ishte shumë i ri. Shumë i ri. Po ai vet u dekoru, domethënë u përmend me një emër shumë të madh dhe shumë pozitiv edhe nga kryetari i Federatës Mundjes në nivel domethënë evropian. Për ndryshimet e mëdha që bëhen, ne nuk i harrojmë këta. Domethënë, nëse dikush, për shembull, një aktivist i forumit ose një antar i kryesisë qendrore ose një antar nga një kryesi një degës ose nën degës në nivel republikan, se neve nuk veprojmë vetëm Shkup, jemi në Tetov, në Gostivar, në Kërçov, Prilep, Kumanov dhe kështu me radhë. Pra shef një lajm se u dekoru një ose u zhbë një emision me një veteran të arsimit, i cili është plagëve, ka bë punë 40 vjet ose më shumë në arsim me nxënës dhe kështu me radhë në një fshat të largët, ne nuk e harrojmë. Ne e dekorojmë atë më një herë. Domethënë shkojë gjejmë adresën ku është. Do të ka pas që s'ka pas fuqi fizike të merr pjesë në hijë, por ka dërguar në dokent. Ose dikush ka ardhur me këtë fëmijë me vështirësi ka arritë të futet në sallë, por kjo tregon se na nuk i harrojmë, e kupton? Domethënë vlerësoni çdo gjë. Se kush i respekton njerëzit, e respekton Allahu. Normalisht. Kush i don njerëzit, Allahu e don ata. Kush i ngrit njerëzit, Allahu e ngrit ata. Domethënë, duke shkuar në këtë modë që neve ta arrim pranësinë e Zotit. Domethënë, asgjë më shumë se sa e meriton s'po t'japim. Normalisht. S'po t'japim kur gjatë diçka. Për shembull, neve këtë motrën besën nuk e dekoruam se kjo kush i di çka ka bërë, domethënë. Këtë na i dërgoi universiteti nën Tereza, se kjo është më e mira. Ne thjesht e dekorojmë se kjo është më e mira. Edhe ai tjetri i cili mund të thotë po pse po më vitin tjetër bëu ti më mirë se vallai ti të dekoron. Dhe bukuria e këtij viti është se forumi i Rinon Islam gjithmonë me aktivitetet e veta nga themelimi, pra nga koriku i vitit 2000. Gjertë tani, kemi dëshmu me aktivitetet tona duke i dhënë hapsir të madhe dhe të fuqishme, dhe me thonë femrës. Se kemi të regu edhe me aktivitetet tona se femra është tylla kurizore e shoqërisë. Dhe këtë vit arritëm që 5 studentët më të mira në Republikën e Maqedonisë së Veriut ishin femra. Lumt. Ju lumt. Besa, pse pikërisht ekonomi? Dhe më thonë, ka qenë ëndra ime që kur isha më e vogël, dhe më thonë, në shkollë fillore, pasi që më shkonin shumë lëndët nga matematika, që kishin të bëjnë matematikën, e disha që, dhe më thonë, ekonomia është edhe teori edhe me detyra, mirë po, nuk e di, dhe më thonë, moment fundit vendosa që ekonomi. Viti 4, tash. Pretendon në master të vazhdosh? Po, sigurisht. Dhe do punor shumë që t'jesh prapë, më mira që prapë dekorohesh? Shpresoj që prapë do t'ali. A është kjo edhe një rrugë motivuese për ty, edhe ti motivosh edhe kolegët e tua, matë reja se ti që vitin arshëm të mund të dekorohesh? Po, do më thonë, kësha shëgjëru gjithve që ta ndjekin, do më thonë, andrën e tyre që e kanë synimin dhe të punojnë duke bazuar në synim. Pasi që nëse nuk kanë dhe në synim, atëhere nuk do të besoj që nuk do të kenë ndonjë rezultat, nuk do të arrijnë. Unë jam bazuar tan kohës në synimin tim edhe domethënë ka sukses gjithaj mund që e kam dhënë deri tash. Edhe domethënë gjithmonë nuk është mjaft asnjëherë. Mundona çdo herë më shumë me të japësh nga vetja. Po, të jam nga vetja që të arrij synimin domethënë. Edhe ne të urojmë shumë për këtë dhe gjithmonë do të falenderoj shumë. Përkrahim deri në. Ju falenderoj edhe forumin që i dekoron domethënë studentat më të mirë. Çdo herë është në përkraje të tyre të të rinjve. A kishte mysafir në këtë organizim, sepse çdo vit keni edhe mysafir të mëdhenj të cilët lexojnë? Po. Nëse jam e... Po. Kishim e gëzon Ibrahimin, i cili është duke shkëllqy, dhe më thonë, skenë me këndimët e ti, me ilahijet e ti, jo vetëm brejnë, për dhe jashtë, duke pas parasysh se e gëzon Ibrahimin ka vendin e 4 në botë për në lexim të Kur'anit, pra atë kishim musafir, tash mos të them shumë special, se për mua në natën e hijit musafir special janë studentët me 10.00. Kjo janë special.
vështirët janë vetëm për mjë zbukuru natën atyre. Do më thonë duke mos haruar se neve kemi pas Hamza Robertson nga Londra, Nazil Azam, do më thonë Reshat Arbanën, Mirush Kabashin, e shumë, shumë, shumë personalitet, emra tjerë, do më thonë, sikur Arsim Fazliun që e kishim si vjetë, do më thonë, aktor i mirë njohur në skenën e Republikës së Maqedonisë. Por duhet të dim një gjë, do më thonë, çdo gjë atë natë bëhet për studentat më të mirë, po. Por arsye se studentat më të mirë, vjeçi, do më thonë, ai njëshi me zeron, është simbolika që neve na ka të buat natë aty. Do më thonë, këtë ai mundi që është bën 1 muaj, 2 muaj, do më thonë, përgatitje, telefonata, takime me donator të ftesa e ndonjë lexuesi të mirë të Kuranit, ftesa e ndonjë kënduesi të mirë të Ilahive, ftesa ndë një aktori të mirë që do vi do të recitoj, ose personi që do të shkruaj, për shumë autori, poeti që do e shkruaj poezin që do të recitoj, edhe pse si vjetë shkua me diçka, do shtë të vjetër të rej, pra me najmë frashrin, fjallet e qiriri, që ishte diçka pak me bukur për 20 vjetorin e për zgjedhur, pra gjdo gjë, do më thënë du të me ditë, gjdo gjë atë natë, speciale, bëhet vetëm për ata që janë special. Dhe special të asaj natë janë studentët më të mirë. Do më thonë, mos të kishin qenë studentët më të mirë, ndoshta nuk do të organizohesht e hijri. Pra hijri ka filluar të organizohet që 20 vjetë, do më thonë, vetëm për studentët më të mirë. Mos të mendojnë se ata vjeqe, do më thonë, të radhitura në indeksin e studentit i haron dikush. Nuk i haron askush. Sa është mund, do më thonë, neve kretë kemi studiu. Neve kretë kemi mësu, ne edhim sa, që do në të thot një vjeqe. E din sa do mund, e din sa duhet me qëndru në bibliotekë, e din sa stresi është kur të futesh në provim. Studenti që merr 10, shumë po për moment. Studenti që merr 10 nuk futet në provim me lehtësim për me kalu provimin. Jo. Ai ka dhe stresin e veçit, e ka stresin e pyetjeve, stresin e mënyrës së përgjigjeve dhe stresin a do të merr 10. Ke parasysh, unë e kam pas student të cilët kanë abstenuar vetëm se kanë marrë 9. Ti dukush ëndër ka një 9 më vonë. A kupton? Po. Edhe tash zbukurimin ati indeksit më vjeqe, dhe më thonë do e lëm pas dore, është në nëqmim, për vetë vetën, është në nëqmim, dhe më thonë, se dukush duhet me stimulu atë, profeti i Zotit këshu nga kam su, dhe më thonë nuk duhet të dalin dhe është nga i hoxhalo ku ima, kupton duhet të rim në tem, por ai që është më i miri e pja ati, edhe pse ndoshta dukush tjetër e ka bërë pak punën. E zanin nuk e ka pa andrën, Bilali radiallahu anhu, ka pa këtë dikush tjetër. Po. Por kur shkoi ja tregoi profetit ëndër ta, kjo është mënyra se unë si e kam pa ëndër, se si duhet të ftohen muslimanët për xhami. Ta po shumë mirë, thamse ja Bilalit. Ka zonën më të mirë. E ka, ai e bën më mirë. Pra, po. E pi atij që është më i mirë, domethënë, ki ka vjet, kjo e ka veçet. Kjo e meriton atë dekorata, kupton se kjo ose ata vajzat të cilët sot nuk patën mundësi të jenë me neve se jo kanë lëviz, jo kishin provimi, jo takime ndryshe, padyshim se jeta është dinamika atill që kërkon normalisht me dukun tjetër, por sido që të jetë, besa sot i përfaqëson të gjitha ata katër të cilët nuk ishin sot këtu. Një gjë duhet ta kemi qartë, edhe ata të cilët po na ndjekin, ndoshta edhe emisionin si të inqizohet do ta ndjekin edhe ata të tjerë. Po normalisht. Forumi Rinor Islam nuk bën për zgjedhjen e askujt. Forumi Rinor Islam vetëm dekoron. I dekoron thjesht me mot nuk duam t'ju harojmë, mos mendoni se ju kemi haruar dhe nuk po ju shohim, nuk po ju ndjekim. Do të thonë mos mendoje besa se neve nuk do ta ndjekim tani besën. Se çfarë do të bëjë besa në master, e çfarë do të bëjë besa në doktoraturë, çfarë do të bëjë besa me revistat botërore shkencore, a do të mëri besa të jetë një shkencëtare për të zgjedhur një problem bankar ose ku diun ekonomik botëror, pse jo? Ata të tjerë të cilët po zgjedhin problemet botërore, qoftë politike, qoftë ekonomike, sociale. Ta. Ata nuk marrin frymë sikur na. Njëjtë. Ata nuk lodhen. Po. Ata nuk kanë ardhur këtë botë në mënyrën në rrugën e njëjtë sikur kemi ardhur neve. Ta. E pse mos ta bëjmë? Pra edhe ne bëjmë, kupton? Pra nuk është askush i pamundshëm. Çdo kush që ka filluar të haprojë në këtë tokë, ja ka dhënë Zoti mundësinë e njëjtë, plotësisht njëjtë sikur atij që ndoshta jeton ku të diunë tash. Në edhe në qabe si musliman pa. Ose jeton në një shtet ku në Londër për shembull ose jeton në Cambridge ose në Oxford ose kështu me radhë. Jo, kretë janë të njëjtë. Dituria është kjo. Dhe tani ti sa do të investosh është e ytja. Sa do të bësh është e ytja. Ku dëshiron të arrish është varet ku e ke vendu ti objektivin. Pa. Ku do t'i thuash ti vetes tënde boll. Mja. Studenti i mirë
ai më i miri, dhe ai më i miri nga më të mirët, ai nuk e din çka është mjaft. Nuk e din çka është ulodha, nuk e din çka është, nuk, domethënë, ka disa terminologji në fjalorin e tij nuk ekzistojnë. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë në misionin tonë, në pamundësi të diskutojmë edhe më shumë, po shpresojmë që takohemi sa më shpesh dhe të bëjmë tema të ndryshme, të trajtojmë tema të ndryshme. Besa ty dhe kolegeve të cilat u dekoruat, ju urojmë jashtëzakonisht shumë suksese, ashtu si shta edhe zotri Baftiari, gjithmonë do të qëndrojmë edhe ne pas si media për të dekoruar edhe ne ose të promovuar vlerat e juaja. Juve ju urojmë jashtëzakonisht shumë suksese edhe në të ardhmen, të shpresojmë se ky 20 vitësh të bëhet 50, 100 e t'ja lejmë edhe pas ardhësve tanë të cilët pa dyshim punojnë këtë rrugëtim. Faleminderit shumë që dekoroni studentët, faleminderit shumë që nuk i harroni ata të cilët punojnë, ja, që mësojnë shumë, sepse edhe këta ka një rrugëtim shumë të rëndësishëm në jetën e tyre, sepse dim që shkolla është ajo që neve na drejton dhe na qet në rrugë. Ju urojmë shumë suksese për çdo projekt të Forumit Rinor Islam, pa dyshim gjithë çka që do keni nevojë, ne do jemi këtu. Faleminderit edhe juve që çdo herë jeni pranë nesh si medium edhe për prani në projektet tona. Ju lutem, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Mishë të dashur, pra ishin këto edhe tre misafirët me të cilët kaluam jashtëzakonisht shumë shpejt këto minutat e emisionit tonë. Këtu jemi edhe në fund të emisionit, kaluan dal nga dal 90 minuta drejt për së drejti këtu në TVM2 me emisionin tani në format të ri Ritmi i Rrugës. Ne mund të na ndiqni nga hëna deri ditën e premte nga ora 14 deri në orën 15:30 çdo ditë për të sjellur materiale të shumta, biseda të ndryshme, misafirë të ndryshëm. Normalisht sa më ekskluzive të jenë këto, sepse mundohemi që gjithmonë të jemi me aktualitetet të cilat ndodhin në vend dhe në rajon. Mund të na shuani edhe në rrjetet tona sociale, në Instagram dhe në Facebook, sugjerimet, kritikat, mendimet tuaja të cilat mund dëshironi t'i ndani me ne. Unë dhe ekipi i emisionit ton gjithmonë jemi në dispozitë këtu për ju. E kam pa tjetër ta përmbyllë këtu emisionin dhe t'ju them deri të hënën, miru pafshim dhe miru takofshim.